qoftë një djallë, qoftë një vajzë, nëse unë si prind nuk ja kum përqu qëtu, që djalli kur të merë nusën do të mu sjell, jo me po nusën si një, këtë në herë kanë thonë kur e kanë do nusën për hajtë koftë robi, do me unë nuk e shes si rob, po e shes si pjesë të familjes, a i veç ashtu ka mu sjell. Nëse nusja që shkon në shpinë e burrit, që tha sociologja ma herët, nuk shkon me hunë këra që ta shone se ti në këtë shpi ka me sundu. Ja, nëse e ka respektin, nëse e ka kulturën, nëse ka mentalitet shnosh, edhe din me komuniku, aja nusja ja ban venin vetit ku të që shkon. Nëse këto i mungojnë, atëherë është e kodë, cilu ti moje qështu? Jo, një nusë e tilë sigurisht duhet jetë edhe me nanën e vetë. Absolut, po faj ju mbetet grave në ndarjet e qiftit, zakonisht e ndoj t'i gruja, ju më ripëlqej edhe gjalli. Personalisht, Talë, a kështë pas qef me jetu vetë? Unë nuk e di gjendjen tuaj, sigurisht nështë edhe jetoni vetëm, por a do të ndikon të bashkëshortja që ti të ndohesh nga familja dhe të kryosh një familje më të vogël? Do më honë me gru dhe me 3 fëmijë. Kjo ka ndodhur para 5-6 vite, dhe sigurisht... A ka qenë edhe dëshire jotja, jo vetëm me bashkëshortës? Ka qenë dëshire imja, po ka qenë dëshire edhe gjithve. Edhe sigurisht është një privatësi, edhe është një drejt e lire jona, do më honë edhe se cilë e të bankëta. Unë po të